No comment, no filter, jeni të po. Tri produkte që i përdori konstant çdo ditë. Fillojna me Nacificon, e cila është Hyal Booster Toner. Është për me t'jap shumë hidratim fytyrë, shkëlqim, edhe me ta bë lëkurën tepër të butë. Shkëlqimin që ta jap kjo, s'ka me ta jap asnjë toner tjetër. Ka dhe tjerë të mira, mo kjo t'jap veç shkëlqim, jetu e po. Vazhdona me Nacific, është ampoule krem me Jeju Milk extract për moisturizing. Se nuk i di apo shqiptoj mirë. Kam të fjallë anglisht që kam shumë probleme shqiptu. Pipetën nuk i prekum kur me dorë. Se na era rojna. Tash të kena gati bazën për make-up. Vazhdona me të fundit, e cila është për Melaxin Next Palt. Kjo të ndihmon për rrudha të qafë dhe me ta majtë lëkurën shumë të hidratume. Këshëna. Sa shkëlqim jap. Ta bën tepër të butë. Këto janë tri produkte që mu më pëlqejnë mas shumti edhe ja u propozoj krejtve mi marr. Është prej Nacifikut ampula me milk, është tonere, është Dr. Melaxin për neck. Faleminderit që këshyre videon.